presidencës që duhet me lujt, me kushtetut. Për rast që të luhet roli prezidencial pra prezidenti gjithë qytetarëve të Kosovës në ndonjë parti politike. Sa me prita dhe matutja vëzhduj me pas vlerësim. Un obligimin tim si parti që nuk e bllokon shumicën e kam përfunduar në parlament. Pjesa tjetër është obligimi njerëzve që mbarojnë përgjegjësitë e veta. Dhe secili njerëj e lën një trashëgimi brenda institucionit të vet se si do të mbahet mend. Pra, në qofë se keni prit prej meje që të blokoj institucionet e Kosovës, dërgujmë zgjedhjet të reja vendin. Jo, po presim me dhomë vlerësim për këta një vjetë e diçka. Jo, shumë është e qartë. Unë dëshiroj që presidenta të jetë e zgjedhjeve e nuk është e zgjedhjeve. Nuk e keni këtë risi prej meje, do me thonë këtë e thamë vazhdimisht, po du të jetë e zgjedhjeve. Kur të thamë e zgjedhjeve, jo partive politike, se s'më duhet mu presidentja, s'ka mas një interes nga institucioni presidentës, po du që të mbaj mendimin me gjitha palët e jo me një palë. Në momentin që presidenti bëhet me një palë, atër është garë elektorale dhe ato mund ta bëjmë, por nuk ki aty për të bërë garë. Do t'jam digjiku, pas asaj përplasjes që keni pas me presidentin, a keni komunikuar ndonjëherë? Ka është raportuar se ka qenë një përplasje e ashpër në takimin që keni pas ju. A keni kontaktuar ndonjëherë? Jo, a keni komunikuar? Nuk kam kontakt me presidentin e vendit, përveç kontaktit institucional. Nëse është kjo pyetja juaj. Pra kam pas një ftesë institucionale pas luftës në Ukrainë. Ka marrë pjesë me zotin Shala në një takim me presidentin dhe kemi folur haptas në njërë institucionale. Unë si udhëheqës si një parti opozitare, ajo si president e vendit. Komunikim tjetër, jo institucional, nuk kam dhe nuk shot arsyshme të kem me të tjertë. Kjo politika është relacion institucional, jo relacion individual, kështu me radhë. Por presë që njëta të shtroj rolin e vetë kushtetuz dhe për këtë ka një kushtetuz që kujdeset, sidomos në çështjet e sigurisë dhe të institucioneve të pavara të vendit. Edhe me këto tendisat e kapjes së sistemit prej pushtetit, do të vërejet dhe në cilin anë qëndron ose ku qëndron edhe institucioni presidencës. Nuk po e dekreton krye prokurorin, për shembull, është një sjellje që ju e përkrahni. Tani unë nuk kam ndërhyr fare në procesin e zgjedhjes së prokurorit, sepse konsideroj që partitë politike s'kanë çka të lypin atë proces. Por është parandalim i kopjes i mësuesit. Unë nuk besoj që ka pasur të lashe, të them drejtën, edhe me procesin që ka rezultuar me zgjedhjen e kryeprokurori, por më pas gjitha organizatat ndërkombëtare, ambasadat e huaja dhe bashkimet evropiane të Amerikës dhe Gjermanisë, patën vërejtën dhe të këtë procesit dhe tani këto çështje duhet të trajtuar e parë se si... Kemi bashkësi ndërkombëtare, zotë e Abdigjikun, të udhëheqja nga shetë të bashkurat. Kemi bashkësi ndërkombëtare, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ju besoj që e dini nga komunikimi juaj që keni me ta, pak a shumë prej kryeministit i kanë quajtur durt, dhe shpresat disi kanë ka presidenta. Është edhe kjo një vijë me qëndrimin... Kjo është mirë, me që të konstatim është mirë të edhe pak me elaboru i gjenë një minutën për di, ap? Zote Abdigjiku në është dana shpjegon. Po mdoj, a keni dhe ju ma shumë shpresat e që kjo rujtja e mardhënë me... me partnerë ndërkombëtar më shumë të presidentja se sa të kryeministri, apo nuk i keni shpresat e asë njërë? Unë shpresat i kam vetëm të LDK-ja. LDK-ja do t'i mbaj lidit më lehtë ndërkombëtar. Sigur kjo në Rotterdam, edhe në Londër, edhe në Berlin, edhe në Washington. Janë lidit tradicionali, janë lidit shtetare me Kosovën dhe popullën e Kosovës, jo me individ që vinë e shkujnë në ato zyra. Pro unë kam besim në... historikën e LDK-s dhe tarnën që projekton LDK në këto relacione. Nuk ka fëqime që jenë në opozitë, të kryonë struktura paralele në dajqe dhe njësë. Jo, mos në nëshmanë e LDK-në, i lutë, mos në nëshmanë e LDK-në. Struktura paralele janë njështërë veç në poshtë koha. Nuk ka rëndësi, mbane menigjër, nuk ka rëndësi kur LDK-ja që fa rezultat elektoral ka. Partia më thelpsore në historinë e Kosovës. Dhe gjithë mundë dhe të ketë aliansët, gjithë mundë dhe të ketë rjetë, gjithë mundë dhe të ketë komunikim me aliatët.